أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، falëndrimet lavdatat i takojnë Allahu Xhella Shanuhu, pastaj salavatet dhe selamet janë për profetin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen dhe shokët e vet dhe për të gjithë besimtarët të cilët ndjekin rrugën e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Besimtarë të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi në hadithin apo në ringjalljen e sunetit të 20 me radhë, në të cilën do të këshillojmë veten tonë, pastaj edhe juve, që besimtari të ketë mendim të mirë për të tjerët, duke mos i paragjykuar ata. Të kesh mendim të mirë për të tjerët është parim islam, për arsye se besimtarët të gjithë janë të sinqert parimisht. Ai që thot la ilaha illallah muhammedur rasulullah, parimisht është i sinqert, parimisht është njeri i besueshëm, dhe duhet të kemi mendim të mirë për të tjerët. Deri kur, deri të na vërtetohet praktikisht se personi në fjalë nuk e meriton që të kemi mendim të mirë për ta, apo përderisa ai nuk e vërteton me veprat e tija të kundërt në asaj që e kemi pra të ati mendimi. Arsye se njerëzit derisa nuk janë musliman, përderisa nuk kanë besim, atër përderisa bëjnë kufër, atër mund të bëjnë çdo gjë tjetër të keqe. Ndërsa në momentin që ata hynë në islam, ata pastrojnë zemrën e tyre me besim, pastaj pastrojnë edhe sjelljet e tyre me vepra islame, duke i pasu të rregullat e fesë, qofshin ato ajete ose hadithe. Prandaj edhe duhet të kemi mendim të mirë për të tjerët. Të kesh mendim të mirë për muslimanët është zemër shëndosh, është shëndoshje e zemrës, është psiqik e sakt, është mendje si them e shëndosh, që të besosh se tjerët janë në rregull, të mos paragjykosh për të tjerët. Nga se kur mendon për të tjerët mirë, atëherë me kuptu se ti e ke zemrën e mirë, ke mendjen e mirë dhe nuk shkon mendja gjithmonë ka e keqe, por të shkon ka e mira. Kështu domethënë me këtë rregull duhet neve të jetojmë. Pastaj duhet ta kemi parasysh se paragjykimet janë të ndaluara në islam përderisa nuk vërtetohet diçka e saktë. Si në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu edhe në gjeneratat pas, edhe deri në ditët e sotme, gjithmonë dietarët bazuar në argumentet e fesë kanë ndaluar që të paragjykohet. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë: "Iyyakum wadh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith." Keni kujdes ruajuni nga paragjykimet, sepse paragjykimet janë gënjeshtra më e madhe. Pra njeriu duke paragjykuar për të tjerët, ai do të bëjë mëkat. Edhe nëse në fakt mund t'ia çelloj paragjykimin i tij, po përderisa ai pa argumente ka paragjykuar, prapë do të jetë gabimtar. Po edhe nëse thot unë ja çellova me paragjykimin tim, ne vetë themi se e ke të ndaluar dhe ke mëkat. Pse? Për arsye se ti duke e pas mendjen duke e qu ka e keqja, ke paragjyku për tjetërin. Prandaj, neve duhet të gjykojmë për të tjerët, vetëm ashtu si i dëgjojmë, ashtu si i shohim, dhe ashtu si ata në paracitën neve. Duke e lanë zemrën e tyre të Allahu Azza wa Jall, duke e lanë zemrën e tyre të Zoti Gjellëshanu. Prandaj transmetohet nga Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, i cili thot se neve do më thonë, neve ju besojmë njerëz dhe ashtu siç na duken, edhe nëse ata janë duke na gënyr, neve nga ana e jashtme ju besojmë ashtu se i shohim, ndërsa zemrën ja lajmë Zotit Xhelleshanu. Po ashtu edhe nga baba i tij, nga Omer ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, transmetohet se ka thënë, thotë keni kujdes o njerëz, rregullani anën e jashtme të juaj, sepse neve ju besojmë ashtu si ju shohim juve, kurse zemrat e juaja janë mes juve dhe Allahut Xhelleshanu. Prandaj në bazë të këtyre që përmenda këtyre argumenteve, arrim të kuptojmë se neve duhet të krijojmë mendime për të tjerët, qëndrime kërshë të tjerëve, ashtu si i shohim neve ata, ashtu si duken nga ana jashtme, e jo t'i paragjykojmë. Nëse thot dikush një fjalë të mirë, mos shkojë mendja gjithmonë ka e keqja, duke thonë se ky palë me çfarë prapavije ka, nuk e dim me çfarë qëllimi e ka. Pra, nëse fol keq, do ta ofendojmë. Nëse fol mirë, do ta paragjykojmë. Nëse hesht, prapë do ta paragjykojmë. Atëherë si më ia bë besimtari? Çka më bë besimtari? Jetë në një pozitë pa dëshirueshme, ose të palakmushme, ose të keqe. Andaj, nëse të tjerët flasin mirë, duhet të themi se filani flet mirë. Nëse të tjerët heshtin, duhet të themi se ai po hesht. Pra, ashtu si është edhe ta,
ta cilësojmë, ta gjykojmë e jo ta paragjykojmë, sepse vetëm mendja dhe zemra e smut paragjykon të tjerët. Nuk duhet ta paragjykosh as prindrin, prindin tënë, as shokun tënë, as bashkëshortën tënde. Të shoku duhet kemë kujdes të mos mendojmë se njerëzit na duan neve për interes. Një. Sa i përket të bashkëshortja duhet kemë kujdes që të mos mendojmë ose të largohemi dyshimeve, paragjykimeve se bashkëshortja mos është duke tradhtu, bashkëshortja mos është duke vepru kështu, mos është duke vepru ashtu, dhe pastaj në bazë të këtyre paragjykimeve të krijojmë edhe vezvese, ndoshta edhe të mundohemi që ta provojmë ose ta sprovojmë bashkëshortën me lloj-lloj gjërash, me lloj-lloj telefonatash anonime apo kërsime nëpër dyer ose dritare të dhomave, apo me fjalë të ndryshme duke u munduar që ta nxjerrim nga vetvetja jon atë domethënë bashkëshortën, atë kemi kujdes në këtë pikë sepse kjo gjë është ndaluar pra paragjykimi për gjithë secilin njeri, edhe qafirin nuk duhet ta paragjykosh, as muslimanin nuk duhet ta paragjykosh, por të jemi të kujdesshëm. Andaj, ky sunet i radhës, të mos i paragjykojmë të tjerët dhe të kemi mendim të mirë për të tjerët, është obligim për secilin besimtar, bazuar gjithashtu edhe në një fjalë të dietarëve, të cilët thonë nëse e ke një 70 argumente për të menduar mirë, për të menduar në falni keq për tjetërin, edhe vetëm një argument e ke për të menduar mirë për ta, mendo mirë për ta, kapu për atë argument e mos u kap për 70 të këqia. Gjithashtu në një fjalë tjetër, akoma më interesante se kjo thot, nëse 70 argumente i ke, 70 mënyra për të paragjyku, për të mendu keq, e një e ke për të mendu mirë, kapu për atë të mirën, por nëse nuk e ke asë një për të mendu mirë, asë një argument, thua e kështu. Ndoshta, shoku im, miku im, bashkëshortja ime, prindi im, muslimani, ka ndë një argument që unë nuk e di për të mendu mirë për ta, por unë nuk e di, andaj po arsyetoj me atë argumentin deri sa ta vërtetoj të kundër të në kësaj, pra deri sa ta vërtetoj të kundër të në mendimit të mirë për ta. Duke pas mendimet mira për të tjertë, do të regulohet zemra jote, do të rishë maj qetë, do të akesh trurin ma qetë, do të dalish në qytet ma qetë, do të pish kafe me tjertë ma qetë, do të falesh me tjertë, trin kra për kra ma mirë, do të mund bisedosh me tjertë, do të apranesh këshillën nga tjertë, do të jesh në shoshni, në punë, në gjami, në shtëpin, komshi, ndarsëm, ndekje, çdo kund do të jesh i qetë, kurse me paragjykime nuk do ta kesh këtë qetësi, lutja Allahun xhaleshanu që të mbajë mua për atyre që nuk i paragjykojmë të tjerët, por mendojmë mirë, pastaj t'u bëjë edhe juve dhe gjithë besimtarët që do të jemi, në fund të përshëndes, ju përshëndes gjithë duke rënë salavat po ashtu mbi pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe duke ju lënë mëshirën e Zotit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.